Leza dhe motra, zonja dhe zotri 33-a. Fal kurajos tuaj, këngulljes tuaj, betejës tuaj, të nisur e të vazhduar pandalim në diell e në shi, ditën dhe natën, edhe kur gazi luftarak e lotësielës mbushte mushkrit tuaja dhe shtëpit e Tiranës, Shkodrës, Elbasanit, Fierit, Kavajës, Kulpinit e mbash Shqipërisë. Faj sakrificës tuaj për liri dhe për demokraci, sot shumica absolute e shqiptarve kam përqafuar thirrjen tuaj, Ramaik! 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 E ka refuzuar në mënyrën më pince, më masive, më qytetare, edhe ditën më të zezë të qyçarit Hajdut, kur pa kundështar për para, para syve të gjithë botës, nisi të vjedhë votat e ti. Vezë dhe lotra, e Tirana e ka marrë vullën e largimit, e ka marrë dërmën nga shumica absolute e shqiptarëve. Edhe një herë dua t'ju falenderoj gjithë se cilin prej jush, njerëz të sakrificës, njerëz të betejës, vlezë, motra, zonja, zotri, burra dhe gra, të ri dhe të reja të poshuar, që zbashku e vazhduam dhe e vazhdojmë të betej, por sot të bindur se jemi në krye të një shumice absolute të votës më të pastër të 30 qeshorit, 85% e shqiptarve që folën me heshtje, folën me talje, folën me pravrima. Ramaik! Ramaik! Aksioner kryesor, jeni pa dyshim ju. Kryengritësi të qendrestare të orës parë të pandar në sakrifica e të vendosur për petej deri fitore. Por bashkë me ne, aksioner të si përmarjes kontare të monumentit refuzimit të Tiranës, janë qindra mira qytetarë tjerë, individi intelektual të spikatur që i dhanë betej regjimit kriminal ditë e natë, duke shpërfillur ekranet dhe media dhe plera që vunë rrezik vetën e tyre dhe familjen e tyre për para barbarisë kriminelëve të Tiranës. Janë intelektualët e vërtet shqiptar, elita e mendjes dhe e shpirtit nga Aleanca për Teatrin, që dua ta falenderoj e t'i them publikisht se jeni e vazhdoni t'jeni shembull frymësimi për qendresën tuaj, tek pedagogët, tek studentët, si për marsit, të rinë dhe të rejat, studentët shqiptarë, të gjitha ta që janë bashkuar në këtë betej dhe janë të vendosur e mendjendar për largimin e Edi Ramës, duhet të atin mirë sot dhe në ditët në vim. Partia Demokratike, opozita e bashkuar, e kanë dëgjuar klifën tuaj për ndryshim. Ndryshimi është tani qëllimi kryesor për parësia jonë absolute, prioriteti im i parë, ka shqit qdo shqiptari edhe socializme të ndeshën. Daj, javët, ditët e javët vim, do t'jen ditët e javë aksionit në gjeshur politik për t'i dhënë formë, për t'i dhënë thelbë dhe besueshmëri ndryshimi
të vërtet për çdo shqiptar. Ai nuk mund të jetë, nuk do të jetë çështje fjalësh, por veprash dhe garancisë. Edi Rama do të largohet, por është detyra jonë. Mos të aftohemi me rotacionin politik që po vjen, po t'i ujapim shqiptarve atë që kërkojnë fundin e tranzicionit, fillimin e Shqipërisë europiane, me standardet vërteta europiane në çdo fushë jetës. Sonte bashkë me njëjën time, respektin tim të për ju, ky është zotimi im, para jush, para flamurit kuqezi dhe para Zotit. Të gjithë bashkë, të gjithë bashkë do t'i japim formë shpresës dhe besimit për ndryshim. Kam nevojë për ndihmën tuaj, për qëndresën tuaj, për mendjen tuaj, për shpirtin tuaj, për këshillat tuaja, teksa bashkë e mbyllim një herë mirë derën e tranzicionit, duke lënë jashtë Edi Ramën dhe bandën e tij, dhe duke i hapur çdo shqiptari perspektivën e mirëqenies, dinjitetit, punësimit, perspektivën europiane që meritojmë, e ndrojmë tash sa kohë. Ne do ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa. Le ta kthejmë këtë mazhorancë absolute të refuzimit regjimit kriminal. Le ta kthejmë mazhorancën absolute Ramaik në mazhorancën e ndryshimit të madh për çdo shqiptar. A jeni gati apo jo? Të vendosur? Le të vazhdojmë deri kilometrin e fundit finishit, betejën që bashkë nisëm në ditët më të errëta për këtë vend, të bindur se drita e drejtësisë, drita e të vërtetës, drita e lirisë e demokracisë, do të buroj bujarisht nga i madhi Zot për çdo shqiptare e çdo shqiptare të deshëm. Zot ju bekoft ju, Zot i bekoft familjen tuaja, Zot i bekoft Shqipërinë dhe shqiptarët kudo ku janë. Por të sinja dëshmoj.